Policia e shtetit ka arrestuar 4 persona, të cilët dyshohet se kanë lidhje me grabitjen e ndodhur në datën 9 prill në aeroportin e Rinasit. 3 prej tyre janë bashkëpunëtorë, ndërsa njëri prej të arrestuarve dyshohet se ka marrë pjesë në grabitje. Të 4 personat e arrestuar janë nga Elbasani, ndërkohë që nuk jepen detaje për emrat e tyre. Ndërkohë, Report TV ka siguruar edhe pamjet e servisit ku u modifikua furgoni hetimi tatimor, i cili shërbeu për super grabitjen. Servisi ndodhet në aksin e vjetër në afërsitë të metalurgjikut, i cili sipas zburimeve pranë drejtorisë së policisë në Elbasan, është vendi ku është bërë modifikimi i mjetit që më pas u përdor për grabitje në Rinas. Ky servis është nënshtruar një kontrolli të imtësishëm ku është shoqëruar edhe pronari që ka dhënë atë me qira. Burime për Report TV bëjnë të ditur se servisi kishte më shumë se 6 muaj që ishte dhënë me qira nga ana e pronarit, pikërisht Klement Calës, i cili ka përdorur një të afërmin e tij për të nënshkruar kontratën. Cala është personi kërkuar, por ndërkohë mësohet se ai ka hapur edhe një biznes fasona afërsisht uzinës 12 në njësinë administrative Bradashesh. Një tjetër person në hetim është edhe i afërmi një të shumë kërkuari për disa krime të ndodhura në vendin ton, por edhe jashtë. Hetuesit kanë gjetur 10 gjurmë në automjetin, të cilët grabicit nuk e dogjën dot gjatë grabitjes së 9 prillit të këtij viti, por kanë sekuestruar gjithashtu edhe 10 kamera sigurie, të cilat janë zbardhur në laboratorin e kriminalistikës. Hetimi për këtë grabitje ka detyruar hetuesit që të hapin edhe dosjet e vjetra për të bërë portretin dhe mënyrën se si vepronin disa grabitës në vendin ton, përderisa edhe grabicit e Rinasit kanë tipare të dhunshme. Aq më tepër, në këtë ngjarje ishte i përfshirë edhe i shumë kërkuari Admir Murataj, i cili mbeti i vrarë gjatë shkëmbimit të zjarrit me forcat e policisë. Prokuroria e Krimeve të Rënda mësohet se ka përfunduar sekuestrimin e 10 dokumenteve pranë TIA-së dhe CTS-së dhe pritet që të nisë marrjen në pyetje të shumë prej këtyre punonjësve.